Përshëndetje, sot përqendrimin do ta kemi në zonën më të ndihshme të fytyrës, që është zona rrësyve. Kjo është pikërisht edhe pjesa e fytyrës ku fillojnë të shfaqen së pari shenjat e plakjes, dehidrimi apo dhe rrudhat e lehta. Zgjedhja e produkteve që do të aplikohen në këtë pjesë duhet bëhet me kujdes, meqense siç e cekan në fillim kjo zona është edhe më e ndihshme. Përveç serumit dhe kremit që janë të dedikuar për zonën rrësyve, rekomandohet që një ose dy herë në javë të aplikohet edhe maskat që është dedikuar për këtë zonë. Produkti që do të demonstrojmë sot është Eye Patches Hyaluronic nga Talgo. Një qese e tillë përmban dy patches që është për vendosjen e të dy syt, do me thënë një qese e tillë është për një përdorim. Tani do të demonstrojmë se si vendosen patches në fytyrë dhe se sa duhet të mbahen. Maska vendoset në fytyrë lehtësisht me gishtat tuaj duke masazhuar, e ndjeni edhe substancën që është e lëngshme në momentin që e vendosni. Maska duhet të mbahet 10 minuta, pas 10 minutave mund ta vërreni edhe ju se maska është tarë, nuk është më e lagë shku se keni vendosur në fillim, dhe ajo do të thotë që është momenti për ta larguar nga fytyra. Kompleksi i acidit hialuronik, që është marrë nga deti, i cili është ndër përbërësit kryesor të kësaj maske, ka dhe prem shumë të fuqishëm në hidratimin e lëkurës të kësaj zone ku është vendosur kjo. Hidratimi mund të vërejt me njëherë, lëkura duket shumë më e re, tërhiqet, largohen rrudhat e lehta, po ashtu ekstrakti i majas si dhe ekstrakti i tërshërës kanë efekt të mrekullueshëm në lëkurë në zonën rrësyve. Efekti vërehet që nga përdorimi i parë. Kjo maskë po ashtu ka veprim të dobishëm edhe në largimin e rrathëve të zinj. Tek persona që kanë probleme me rrathët e zinj, mund të aftohin për 10 minuta para përdorimit edhe në frigorifer maskën. Tashmë kanë kaluar 10 minuta dhe ju mund të testoni me gishtrinë tuaj, me majën e gishtrinëve, nëse patches janë ende të lagështa apo janë të thara. Në këtë rast, patches janë të thata dhe mund t'i largojmë nga fytyra, sepse do të thotë që substancat aktive kanë depërtuar tashmë në lëkurë, tërheqja është shumë e lehtë dhe e thjeshtë, shumë lehtë të zhvendosen. Përsëri me majën e gishtrinve mund të prekni dhe të vëreni dallimin e zonës së rreth syve në krahasim me pjesën tjetër në të cilën nuk kemi vendosur mask. Efekti është i menjëhershëm dhe për vetëm 10 minuta një herë ose dy herë në javë ju mund të përmirësoni dukshëm lëkurën në zonën rreth syve, të largoni rrudhat, të hidratoni atë si dhe të largoni rrathët e zinj. Ky produkt mund të përdoret tek të gjitha moshat dhe nuk ka asnjë efekt anësor. Produktin mund ta gjeni në banatore Nastrfarm në Prishtinë. Kaq ishte për sot, faleminderit shumë, mirëpafshim.